Përshëndetje të nderuar shikues, ju adhurues të basketbollit. Jemi me ndeshjen e dytë finale të konkurrencës së femrave ndërmjet PES 03 dhe Bashkimit, dueli i cili zhvillohet në Karagaj të PES pas atij të ditës së martë. Po shohim formacionin e skuadrës PES 03 ku trajneri Ismail Luan me këtë përbërje Tolfrin Lendrum, Shalin Vranicin, King Berishën, Mulhajxhan, Nimanin, Selmanin e Sarnan. Në tjetër e shohim edhe formacionin e plot të ekipit të Bashkimit ku trajneri Viktor Kovac luan me këtë përbërje pra Williams Birt, Halita Morina, Mustafa Muadri. Tema i është Përquku, Gashi, Goodbold e Thompson, ndërsa shohim edhe treshën e referve Gashi Vitaku e Thaçi do të e udhëheqin këtë përballje. Pra pas duelit të parë në Sezai Suroj në Prizren, ku Bashkimi arriti fitoren me rezultat 82-79, presim të kemi një tjetër ndeshje fantastike finale sonte në Karagaj të PES. Ekipi i skuadrës, skuadra e PES 03 do të e kërkan me çdo kusht fitoren. Dim që skuadra e cila i shënon 3 fitore shpallet kampione e Kosovës dhe ato të cilat shkëlqyen këto vitet e fundit në basketbollin femror, po i shohim në plan të parë 5 startuese e ekipit Williams, Muadri, Përquku, Goodbold dhe Thompson. Tek Bashkimi startojnë tash ato që kanë shkëlqyer e dominuar me 8 trofet e fundit të fituar, ndërsa po e shohim edhe 5 startuese të ekipit të PES 03, Tolfri Lendrum, Shala Vranici e King startojnë sonte. Gjithçka gati për të startuar. Ishte një ndeshje shumë interesante në Prizren, ku ekipi i Bashkimit, pavarësisht faktit që pati e bërsi prej 10 pikëve, e pam një rikthim fenomenal të PES 03, ku në 11 sekonda kur kishim mbetur, Alexis Tolfri qelloi treshën për 89-79 dhe drama e arriti kulmin në atë momente. Gjithsesi në anën tjetër pas personales së shkaktuar, Brooke Williams i qelloi 2 të lira dhe pejanet nuk arritën që të realizojnë në sulmin e fundit. Gjithçka gati, King dhe Goodbold do të kërcejnë për topin e parë. Do të shohim ma do të arrijmë PES 03 të barazon këtë seri. Finale, topi parë në duart e Brooke Williams. Muhadri kthen topin tek Përquku. Njerë Muhadri deri në fund. Ka personale, do t'jenë 2 të lira për kapitenën e skuadrës Bashkimit. Aulona Muhadrin, personalja e Vranicit i jep 2 të lira Muhadrit, e cila në ndeshjen e parë luajti me 9 pikë, i mori 13 kërcime në kosh dhe i bëri edhe 4 asistime, nuk qëllon në tentimin e saj të parë. Në plan të parë shohim edhe trajnerin Viktor Kovac, ai i cili definitivisht mund të themi është arkitekt i sukseseve të viteve të fundit të Bashkimit. Nuk qëllon as në të dytën Muhadri. Lendrum me njerë dy vishohet, do të kemi tentim për treshe nga Alexis Tolfri. Starton me treshe aty ku e ka lënë në duelin e parë. 5 treshe i kishte qelluar Alexis Tolfri dhe 22 pikë fenomenale. Williams teksa luan 1-1, shohim topi shkon tek Muadri, kthen tek Përquku. Topi vjedhur i Sara Vranicit kundër sulm. King nuk qëllon, Jordan King e pabesueshme çka huqi. I komplikoi gjërat Jordan King. Brooke Williams do të tenton për treshe, realizon një përgjigje treshe së Tolfri për barazuar gjithçka në 3-3 në këto minutat e para të përballjes. King, Tolfri, Vranici,
Gjuan për 3 pike dhe Sara Vranici, nuk është e sakt, topi në duart e Brooke Williams që nisë shpejt në kundër sulm. Williams tiri në fund, Brooke Williams realizon gjitha pikët e bashkimin nga Brooke Williams tashmë për të përmbysur epërsi në këto minutat e para. Jordan King aty tek Shalak, topi kthehet tek Sara Vranici, deri në fund Vranici nuk është e sakt. Muadri e merr top. Shuku tek Williams. Do të ndalet kësaj radhe Williams në gjysmë distancë. 5-0-3 kundër Brooke Williams në këto minutat e para. 3-7, 7 pikë nga Brooke Williams. Fantastike. Edhe njerë do të kemi tentimin e Vranicit që realizon kësaj radhe. Nuk qëlloj në 2 tentimet para prake, gjithsesi vjen treshja e dytë e 5-0-3. Për 6-7 nuk ka shkëputje për bashkimin. Shuku tek Williams edhe njerë. Goodbold, 5 sekunda. Blokohet pastër. Goodbold nga Jordan King, nisët shpejt në kundër sulm me Alexis Tolfree. Fena top të King, nuk ka depërtim, brojtje e mirë tani e lojtareve të bashkimit dhe vjen edhe topi i vjedhur. Goodbold në anën tjetër nuk shëllon, Muadri e merr top, e kthen te Goodbold, as në të dytën nuk realizon Adrian Goodbold, Tolfree nisë shpejt. Landrum te King, tentim për 3 pik, nuk ka treshe as nga Jordan King, intensitet i lartë në këto minutat e para. Katerian Thompson do tenton për 3 pik, nuk shëllon. Edhe njerë topin duart e Alexis Tolfree. Landrum. Shala. Edhe njerë Landrum e ka shkelur vijen, nuk treguan të koncentruara në këto momente. Vashat e 5-0-3. E shojmë njëherë momentin kur Vranici e rikthen topin tek Landrum. Shuku tek Williams. Brooke Williams që në lëvizjen e saj deri në fund vazhdon të jetë e vetmja që po realizon tek ekipi i bashkimit Brooke Williams. 6-9 rezultati në këto minutat e para. Ka personale, Katerian Thompson është ajo që ka shkaktuar personale ndaj Alexis Tolfree. Shohim edhe njerë momentin. Topi do të jetë anash dhe King është ajo që të rikthen në lojë. Landrum tek Tolfree, lirohet Tolfree. Tenton jo kësaj radhe. Nuk ka treshe airball i saj. Williams. Nuk shkon topi tek Thompson. E vëmendshme Alexis Tolfree. Gjithsesi do të vazhdon të takon ekipit të bashkimit. Goodbold tek Përquku. Muhadri. Goodbold. Adrian Goodbold betet e shkurtër. Topi do të takon ekipit të P03 që nisot në kundërsulm, blokade Muhadrit. Gjithsesi e rikuperojnë topin vashat e Pejës. Edhe një tjetër personale e Katerian Thompson. Ne shohim edhe njerë momentin. Landrum te King. Nuk arrit të realizon, por e vëmendshme King e kthen topin tek Sara Vranici që qëllon. Edhe një herë sakt Vranici kundërisht skuadrës së saj, barazon gjithçka në 9-9.
Për Quku do të shkon deri në fund për qëlluar ardhnore për Quku. Pikët e para nga një lojtare tjetër pas Brooke Williamsit tek bashkimi. 9 pikë kishte realizuar Brooke Williams. Jordan King realizon PA 0-3. Fenomenale me treshe në minutat e para. Të gjitha pikët kanë ardhur nga treshet. 4 treshe të qelluara. Për Quku deri në fund, kësaj radhe ka personale. Në shohim edhe një herë. Në lojë është Selmani. Eksa është ullur Shala. Ardhore për Quku në vjen e gjuajtje së lirë. Qëllon në tentimin e saj të parë për të barazuar gjithçka në 12-12. Saktë edhe në të dytën, 12-13. Tolfri, Vranici, edhe njerë do gjuan Sara Vranici, nuk qëllon. Në topin Brooke Williams. Enter Katerion Thompson, gjuan për 3, nuk është e sakt. Topi humbur i Prizrenaseve. E ka shkelur vjen Williams. E pam edhe një herë. Gjuan edhe një herë Vranici. Edhe një herë rikthehet e përsia në anën e PA 0-3 për 14-13. Start i ngusht. Katerion Thompson blokohet nga Vranici. Kjo është momenti personale së Vranicit, e cila mori vrejtje nga referët. Nuk qëllon Katerion Thompson. Kthehet Shala në lojë tek PA 0-3, teksa gjithçka është e barabartë në 14-14. 3 minuta e 7 sekunda deri në përfundim. Ka personale ndaj Landrum, e cila realizon. Do t'jetë edhe në vjen e gjuajtjes së lirë, ende nuk i ka ndezur turbinat lojtarja më e mire PA 0-3. Calvejan Landrum, e cila luajti me triple-double në ndeshjen e parë. 26 pikë të saj, 11 kërcime, 10 asistime. Ishte më se fenomenale. Teksa tashmë i qëllon 3 pikët e para të saj, 17-14. Williams. Bukur tek Goodbold që lirohet, gjithsesi nuk arrin të realizon. Do t'jetë në vjen e gjuajtjes së lirë Adrian Goodbold. Në shohim edhe një tentimin personal në Selmanit, që jep 2 të lira Adrian Goodbold, gjithsesi bashkimi sonte nuk po ka përqindje të mirë nga vija e gjuajtjes së lirë. Qëlloi Goodbold në tentimin e saj të parë.
është e sakt edhe në të dytën pati kohë të i shikon edhe bashkëlejtarët Adrian Goodbold. Tolfri. Alexis Tolfri, lëvizje fenomenale. Deri në fund shkon, nuk arriti të realizon, Muadri e merr top. Williams do të ndalet në gjysmë distancë për të mos i komplikuar gjërat e për të qelluar edhe një herë për pikën e saj të 11-5-5 nga loja. Brooke Williams, bashkimi tashmë edhe një herë në epërsi. Topi do të vazhdojnë të takon ekipi të PS 0-3. Blokad e Muhadrit. Vranicit kthehet në loj. Shumë shpejt është ngarkuar me dy personale Sara Vranici, që është më e dalluara tek PA 03 me 8 pikë. Tashmë gjuan edhe njerë nga gjysmë distanca, nuk është e sakt. Williams tek Përquku. Pasimi fort i saj për Adrian Goodbold. Tjetër personale, Goodbold që jep 2 të lira. Jordan King. E shohim edhe një herë personalin e Goodbold. Qëllon King. Edhe një herë sakt. 19-18. Vazhdon loja e ngushtë në Karagash të Pejës. Goodbold tek Përquku. Williams, Muhadri. Edhe njerë Williams do gjuan për 3 pike dhe një herë sakt. Brooke Williams, çfarë performance e saj. Pika e 14-6-6 është nga loja. Më meritoria që bashkimi në këtë fillim po mbetet në lojë të barabart me PN 03, pasi asnjëra nga lojtare tjera realisht deri më tani nuk është në formën siç jemi mësuar të i shohim. Muhadri shkon deri në fund, nuk arriti të realizon. Jordan King e ka marrë kërcimin. Kemi kundër sol Selmani e kthen topin. Vranici për 3. Nuk është e sakt, luftë për ato, shihni luftën e Tolfri. King e kthen topin tek Landrum. Sekondat e fundit, si Landrum blokohet nga Goodbold. Përquku, Arnore Përquku te Katarian Thompson, asistimi bukur i Përqukut. Dhe kthehet epërsia tek ekipi i bashkimit, ndërsa do të kemi timeout 12 sekonda pa përfunduar çereku i parë, 12.9. Sekondat në fakt të fundit për ekipin e PS 03. Rikthehemi pas timeoutit.
Shohim si do të shfrytëzojnë këto sekondat e fundit të çerekut të parë ekipi PS 03 Sar deri në fund shkon, nuk arriti të realizon. Muadri edhe njëre mori topin për Quku, të gjua nga gjysma e fushës. Gjithsesi mbetet 21-23 pas 10 minutave të para. Bashkimi e mbyll me përsi këtë qerek fal lojës fenomenale, perfektet, pagabueshme të Brooke Williamsit, e cila i ka realizuar plot 14 pikë, është 6-6 nga loja, 4-4 për 2 dhe 2-2 për treshe. Gjithashtu i ka marrë edhe 3 kërcime, teksa në anën tjetër medaluarat e PA 03 është Sara Vraniqi me 8 pikë të realizuara. Rikthehemi pas pak me çerekun e dytë të kësaj përballje. Starton edhe qereku i dytë, me një vjen tentimi nga Alexis Tolfri, ashtu si që nisi qerekun e parë, e nisi edhe të dytin me treshe Alexis Tolfri, pika e 6 e saj, 24-23. Në shojmë në loj Brianna Bird dhe Dietona Halitajnë. Bird me njerë do të tenton për një treshe, i përgjigjet Alexis Tolfrit me njëherë. 24-26. Landrum Selmani tek Tolfri e gjen depërtimin, por mbrojtja nuk e lejon të shkon deri në fund. E shohim gjithsesi është Halitaja që ka luajtur e fundit, edhe më tej do të vazhdon të takojnë topi ekipit të PS 03. Bukur depërton Selmani që ndalet me personale. Lëvizje fantastike të saj. Duket që
Shojmë edhe një lëvizjen fantastike. Teksa ka pasur një shkelje të vogël në këmbën e kundërshtarës, por gjithçka është në rregull me nyjen e këmbës së saj. Nuk qëllan nga vija e gjuajtjes Elir Selmani. Asë në dyta nuk është e sakt. Bird. Deri në fund, Brianna Bird. Një tjetër goditje ndaj Selmanit. Ky është momenti. E shojmë edhe një herë goditjen e Brianna Bird ndaj Anila Selmanit, teksa trajneri Viktor Kovac është duke e shfrytzuar këtë momentum që t'i jap këshilla armënore për Qukut. Gjithçka në rregull me Selmanin, unë ngrit dhe do të zëvendësohet. Topi do të vazhdojnë takon ekipit të PES 03. 24-26. E vazhdojnë përsia prej 2 pikëve e bashkimit. Bukur ai top tek Sar, asistimi perfekt, të gjithë pritën që topi do të shkon tek Tolfri, por Landrum e po Sar të liruar. Quku Williams e kthen edhe njërë topin tek armënore për Quku. Për Quku deri në fund nuk ka pik. Sar e mera top. Tolfri. Koha personale nga Halitaj. Ky është momenti personale së Diedona Halitajt. Landrum. Mbrojtje fenomenale e Brooke Williamsit, e cila vet deri në fund shkon. Gjithë një më tepër po i dalin kualitetet kësaj lojtare. Në anën tjetër Landrum vet përgjigjet për të realizuar 16 pikë të Brooke Williams. Në përsinë e topit tani Williams. E topin tek për Quku. Topi humbur. Apo jo. Ky është momenti. Gjithsesi, duket me bashkëveprimin e referëve, Artan Gashi e përmirësoi dhe kërkoi falje. Topi do të i takon ekipit të bashkimit për të përgëzuar edhe në këtë ndeshje të paktën deri në këto momente puna e referëve. Halita i lufton për atë top, por ishte jashtë. Dhe do i takon ekipit të një shuaj momentin. PES 03 gjithçka e barabart, 28 me 28. Tolfri lirohet, gjuan për 3, realizon Alexis Tolfri.
4-3 për Treshën e sonte, 31-28. Për Quku kthen tek Good Ball dhe cila realizon pika e 4 të Good Ball dhe nga 5 tentime është hera e parë që ka qelluar nga loja, të vetmet pikë ka pasur nga vija e gjuajtjes së lirë Adrian Good Ball, që nuk duket sot në element të saj, teksa e shohim Tollfree edhe njerë që ndalet me personale. Nga Diedona Halita i e dyta e saj. Gjas ka time out të kërkuar, po nga banka e bashkimit 6 minuta 36 sekonda deri në përfundim të pjesës së parë, 31-30. Rikthehemi pas time outit. Rikthehen lojtarët në fush. Nuk shka një pasim tek Tollfree. Lendrum. Sar, Lendrum. Bukur tek Sar. Ana kundërt, Sar realizon nga një pozitë e vështirë. Qëllon për 33-30. Williams. Good Ball dhe mbrojtja e mire. Sar. Ta bivjedhur i pejaneve ku bukur e gjen aty. Lendrum Selmani në cila ga bëj në hapa. Williams. Good Ball. Dëgjuan për 3 pikë Adrian Good Ball, nuk është e sakt. Marin topin Pejanet. Lendrum. Nuk qëllon nga gjysmë distanca, topi kthehet edhe një duart e Lendrum. Duke që ka probleme me kohën. Vranici tenton edhe njerë për 3, nuk është e sakt. Briana bëhet më e larta në kërcim. E topin tek Williams. Bird.
pozicion I mirë në mbrojtje nga Alexis Tolfri, ka personale ndaj Brianna Bird. Do t'jenë dy gjuajtje të lira për Bird, e cila ishte lënduar për një kohë të gjatë mungoj tek ekipi I Bashkimit. Gjithsesi u rikthye pikërisht në finale. Qëllon Bird në tentimin e saj të parë, është pika e 4 e saj, barazon me pikë me përçukun e Goodbold. Qëllon edhe në të dytën. 33-32, 5 minuta e 15 sekunda deri në përfundim të pjesës së parë. Landrum, Tolfri, edhe njerë Landrum. Selmani, lëvizje të bukura të saj, por I mungoj finalizimi. Williams e Goodbold. Brooke Williams e merr kontaktin, realizon. Ka dhe personale. Brooke Williams fenomenale sonte. 8-8 nga loja dhe një gjuajtje të lirë. 18 pikë të saj, e 19 vjen, nuk gabon as nga vija gjuajtje së lirë. Edhe njerë Bashkimi në ebërsi. Për 33-35. Alexis Tolfri gjuan për 3, por është blokuar nga Diedona Alitaj. Williams rikthen topin tek Brianna Bird, e cila realizon 33-38, një seri e shpejt e ekipit të Bashkimit, që shkëputën në plus 5. Ishte 33-30 në të mirë të ekipit të PS03, gjithsesi 8-0 seri e Bashkimit, që përmbysin rezultatin në Prizrenaset. Definitivisht sonte Brooke Williams mëse fenomenale. 8-8 nga loja, nuk ka gabuar as një herë. 4 kërcime, një asistim, një top I vjedhur. Ka index prej plus 24, nësa kjo të reshë ishte pika e 8. Brianna Bird I kishte munguar gogja shumë ekipit të Bashkimit. Bird teksa me tu rikthyer sonte të paktën ka paraqitje mjaft të mirë përderisa nuk po e shohim paraqitjen e zakonshme të Adrian Goodbold, e në anën tjetër tek PA03. Nga ajo e cila po vjen rreziku më shumë të është Alexis Tolfri, që I ka realizuar 3 treshe në të pikë të saj. 5-3 është nga vija për 3. 4 minuta 19 sekunda deri në përfundim të pjesës së parë të kësaj përballjeje. Plus 5 në të mirë të ekipit të Bashkimit. Landrum, Branici, Landrum, Lucy Landrum, ka faul. Shojmë njerë momentin. Personalja e Brianna Bird. Të brani e shumë shojmë edhe komisarin e garave, Faton Kushumlin. Landrum. Vranici gjuan për 3 dhe një herë. Sara Vranici edhe trisha e saj është e treta.
Pika 11, kush a shënuesja më e mirë tek skuadra e PES 03 36-38. Formë mjaft të mirë. Vraniqi gjuan edhe njerë Bird, nuk arrin të realizon. Williams, topi do t'i takon ekipit të PES 03, nuk arrin të e shpëton ato Brooke Williams. Tentoj të mban brenda vijës, por e ka shkelur vijën e mesit të fushës. 36-38, 3 minuta e 22 sekonda. Ndejmë në përfundim të pjesës së parë. Landrum, Tolfri, koha personale. Mbetet e lënduar Alexis Tolfri. Po ta shohim edhe njëherë momentin. U përplas tek Muhadri. Vazhdon të mbetet e shtrirë Tolfri. Atëherë Sar do t'jetë në vijën e gjuajtjes së lirë, do gjuan gjuajtjet e lira në vend të Tolfri, e cila u lëndua dhe u desh të zëvendësohet, nuk qëllon në të parën Sar. Në të dytën është e sakt. 37-38. Quku tek Williams. Goodbold gjuan nga gjysmë distanca, realizon Adrian Goodbold. Ka i 6 e saj King. Bukur tek Sar. Aksion fenomenal, bashkëveprimi perfekt i King dhe Sar. Seriozisht Jordan King është një nga lojtarët më të mira aktualisht që luan në Superligën e Kosovës dhe më shumë pak është përdorur nga ekipi PES 03. 39-40, edhe njerë kemi time out, tashmë afrohet PES 03 pavarësisht shkëputjes së bashkimit në +5. Vetëm +1 Prizrena, se 2 minuta e 39. Rikthehemi pas time outit.
Përquku tek Goodbold, nuk shkon pasimi. E vëmendshme Vraniqi e ndërprem pasimin ndaj Muhadrit. Goodbold. Adrian Goodbold. Thyer topin tek Rihanna Bird. Presion në mbrojtje fenomenale, mbrojtja e PO03. Angazhim i tyre në gjdo cep. Nuk ka hapësira për bashkimin. King në anën tjetër, dalet në gjysmë distancë, nuk arriti të realizon Muhadri. Tek Brooke Williams. Bukur e sheh Brianna Bird në kundërsulm, me cila realizon pika 10 për Bird. Është rikthyer në lojë toll free, gjithçka është në rregull me të. Sar ka gabuar në udhëheqje Jordan King. Ullet për të pushuar King. Personale e Sar ndaj Goodbold. Është momente i personales. Adrian Goodbold. Arbnore Përquku gjuajti nga gjysmë distanca, nuk arriti të realizon, e merr edhe njerë topin në të dytën realizon. Ndërsa ka edhe personale, do t'jetë edhe në vijën e gjuajtje së lirë. me 24 rikthehet e përsia prej 5 pikëve e ekipit të bashkimit. 1-19 deri në përfundim të pjesës së parë. Nuk e qëllon gjuajtjen e lirë, tenton ta marrë atë kërcim Përquku. Por marrin topin Pejanet, toll free. Bukur tek Shala, kthen edhe njërë tek toll free. Ka kohë. Alexis toll free. Brojtje e mirë e Muhadrit, e humb topin. Alexis toll free. Tashmë minuta e fundit e pjesës së parë. Plus 5 ekipi i bashkimit. Përquku deri në fund, Arbnore Përquku nuk arriti të realizon. Sar merr topin. Sar deri në fund, ka tjetër personale nga Goodbold. E shohim edhe njerë momentin e personales Adrian Goodbold, që jep dy gjuajtje të lira. Qendrës Toq Omull Sar qëllon, pika e ti të saj. Edhe njerë sak, 9 pikë. Në lojë Selmani kthehet në vend të Vraniqit. Williams. Dëgjuan edhe njerë Brooke Williams, era e parë që uq sonte, nuk arriti të realizon. Landrum në kundërsulm. Presion në mbrojtje, do të vazhdon të takon ekipit PO03. Është Goodbold ajo që ka luajtur e fundit. Landrum tek Sar. Edhe njerë Landrum. Landrum do ndalet në gjysmë distancë, nuk arriti të qëllan. Shala e mera top. Blokohet Selmani nga Përquku.
Përfundon pjesa e parë të ndëruar shikues, 41-24, Bashkimi mbyll në ebërsi edhe qerekun e dytë, gjithsesi ebërsia vazhdon të jetë ngushtë, pam lojë të barabartë për 20 minuta, ishte Bashkimi paraprakisht që krijoi ebërsi prej 5 pikëve, gjithsesi në vazhdimsi e pam rikthimin e 5-0-3. Po besojmë që në pjesën e dytë do shohim lojë të niveluar si që rjedhi deri më tani. Shkojmë pak minuta marketing për të rikthyer me pjesën e dytë.